Aktori Xhevdet Ferri nderohet me titullin Qytetar Nderi pas vdekjes e bija e deshjeve në lindjen pa kushte, një aktivitet veçantë që u zhvillua në mbrëmjen e së martës. Ceremonia e nderit aktor Xhevdet Ferri, Qytetar Nderi Durrësit pas vdekjes, ky organizim u mbajt në hollin e teatrit Aleksandër Mojsiu, ku në skenën improvizuar kryesonte imazhi artistit mes emocionesh të shumta, të ftuarit, familjar, miq, bashkëpunëtor dhe personalitete të tjera përkujtuan mjeshtrin e filmit të teatrit, artistin e madh që ka frymëzuar preza, profesorin dhe qytetarin festnik Xhevdet Ferri. Ky aktivitet u drejtua nga regjisorja e qytetit Driata Dervishi. Pjesëmarrësit që morën fjalën vlerësuan figurën shumë dimensionale të aktorit Durrësat Xhevdet Ferri, i cili përfaqëson edhe një nga figurat më të dashura të ekranit shqiptar. Duke zvuluar lidhjen e përhershme me qytetin e lindjes, autori Anila Varfi Rafael se festivali i filmit që nisi në Durrës në vitin 2008 erë si një dëshirë të paharrueshme të Xhevdet Ferri. Ndërsa regjisori Petrit Peci vlerësoi Xhevdet Ferri jo vetëm si aktor, por si njëri të përkushtuar që donte teatrin, që kontribuonte edhe ligjit për teatrin që u shkrua nga ai. Në vijim kryebashkiake e Mirjana Sako, duke vlerësuar rrugtimin e Xhevdet Ferrit, i dorëzoi vajzës së tij të diplomën qytetar nderi, të thënë nga Këshilli Bashkiak i Qytetit Bregdetar. Në fjalën e saj, Bora Ferri shprehu mirënjohje për këtë vlerësim, duke falendëruar dhe në emër të babait të saj që ndeshi Durrësin me lidhjen e tij gjatë gjithë jetës pa kushte. Xhevdet Ferri u nda nga jeta 4 vite më parë në moshën 59 vjeçare. Unë kam pasur rastin të luaj në teatr në një dramë së bashku me Xhevdetin në kohë ku të dy kemi qenë në të njëjtën moshë aktor fëmijë.